Nga i njëjti vend si në këtë të djel, po vëzhgonte një ngjarje të para 20 viteve. Besnik Kibishi nga Klina e Olët e Skënderajt po pretendon se në atë lokacion është një varrezë masive e shqiptarëve të vrarë gjatë luftës nga forcat serbe. Thotë se për disa orë kishte vëzhguar zbrazjen e kamioneve dhe mbulimin e kufomave me ekskavator. Janë orë kamionat, janë shpraz, janë duke si thos, diçka si zi, si barë. Edhe në shpraz se kur ka qilë bagiri u konë kudra edhe e knenaj, pej meje. Sunë në kumë qilu këtu, edhe tash janë orë kamionat në hi, për masa të lejtë, jenë shpraz, edhe kum po, kur jenë shpraz, kamionet li jenë lërgu, ka pos forësa që së të mërë menja heqë. Dikun një orë e gjysë, veç ka shty dhej, edhe ta një hy bagere ato, edhe ka shkeli. Besniku nuk është dëshmitari vetëm që pretendon se ka parë varrimin e tyre. Bashkë me të ishin edhe Elmi Ibrahimi e Arsim Tahiri, ky fundit tash më dëshmor. Kënë përsil të rinin ku një norë sërpt pe baranve, në qatë shpotin atë, një norë me thonë 20 vetë komë njëherë, të një orë me kamiona me bagerë, edhe kanë që përritë. Kanë që përritë, asha kanë shti ku fuëma të shqiptarve, po sigurisht ku fuëma kanë shti se do kështë në din shtë që janë gjendë të vranë. Në këtë rëthin, ka 10 persona të zhdukur në luftë. Por për ta lajmëruar dyshimin se në pjesën që njëtë si kodra e baranëve, dëshmitarët e kishën amanat nga Tahiri. Kush dë qëvë, tha, qip shtën, tha, që të vërë masin, tha, se ko gjenaze. Tha, do të me lajmëru, tha, gjithë shush. Në komunën e Skënderajt për mes telefonit, than, se është hera parë që dëgjojnë për këto pretendime dhe se pas vërtetimin të dyshimeve do të veprojnë si pas ligjeve në fuqi.